Përshëndetje të nderuar teleshikues të Report TV, unë jam Marcela Karapanço dhe këto janë titujt kryesor të këtij edicioni informativ. SPAK ka mbyllur hetimet për dosjen që mban numrin 78 ose e njohur ndryshe si Metamorfoza 2, duke dërguar kështu për gjykim 11 persona, mes tyre edhe ish funksionar të policisë së shtetit Erzen Breçanin dhe Dedan Gjonin. Këshilli Kombëtar i Territorit në mbledhjen e fundit shqyrtoi disa leje zhvillimi e ndërtimi ku bien në sy projektet e shumta për hotele e resorte në Durrës dhe në jug të vendit. Lejet përfshin dhe zgjerimin me 3 godina të Green Coast në Palas. Nga 1 gushti, një kompani britanike e mirëqeverisjes dhe një gjermane për certifikimin ISO do të ndihmojnë Bashkinë e Tiranës në funksion të transparencës. Pasi fitoi mandatin e kryetarit të Bashkisë së Himarës, Vangjil Tavo ka shkuar me blok në dorë për të pirë kafe me kryeministrin Rama. Tavo duket se ka marrë udhëzimet e para për punët dhe projektet për qytetin turistik. 5 bashki janë të zhytura në borxhe duke vënë në pikpyetje shërbimin për më shumë se 117.000 qytetarë. Sipas Ministrisë së Financave, bashkitë Kavaj, Vor, Klos, Sërik dhe Dimal kanë mbi 70% të buxhetit detyrime të papaguara. Klementin Islama i dyshohet se ka vrarë të ati në kushtet e tronditjes thellë psiqike pas që ai kishte masakruar nënën tim Metik. Para hetuesve 41 vjeçari tha se nuk donte ta vriste baban, por e ka shtyrë nga shkallët kur pa nënën e vdekur. Fieri është qarku më i prekur nga ethet e Nilit pasi popullata e mushkonjave është e madhe në kanale kulluese dhe moçale.